ftoj televizionistët të ndjekin intervistën ekskluzive që ju keni marr pak minuta më parë me sekretarin e përgjithshëm të Partisë Demokratike Enkeled Alibeja, i cili ka folur për Report Televizion. E ndjekim. Zoti Alibeja, faleminderit që pranuat ftesën në këtë ditë. Zhvillim është rëndësishme, në fakt duhet theksuar ditën e sotme. Sytë të gjithë opinionit publik në fakt janë tek kryesia e kuvendit, aty ku pritej që të ketë negociata mes grupit të rithemelimit dhe Partisë Socialiste, të cilët ulen në tryezën e konferencës së kryetarëve për diskutuar ato çështje që në fakt e kanë bërthyer parlamentin prej disa kohësh në kaos, për cilin ju sigurisht keni patur qëndrimet tuaja. Së pari do doja një koment lidhur me këto zhvillime që vijnë nga kryesia e kuvendit sot. Me vetë një koment që kam, nisur edhe nga fjalët se si ju e prezantuat këtë ditë me zhvillime, mund përmbledhet vetëm në një sentencë vetëm. Do të thonë sot zhvillohen negociata Rama Berisha. Se praktikisht, grupi rithemelimit është Berisha, PS-ja është Rama. Dhe ndjesia parë që më vjen, nuk është e mirë. Sepse fundit marrëveshje bërë Berisha Rama në atë kohë, njëri një qeveri, dhe që në opozit ishte 2008. Dhe shqiptarët e kanë dirë nga 2008 e këndej, efektet e asaj marrëveshje. Cila goditi në fakt, sistemin zgjedhor, praktikisht sistemin politik, duke kalcifikuar domenin 33-34 vjeçar tashmë të kryetarëve të partive, më saktë të politikës së vjetër, e cila nuk pranon, nuk do e kuptueshme që me kalimin e kohës të ndodhë rotacioni politik si në një shoqëri normale perëndimore. Kjo është njësia e parë. E dyta, juve thatë vetë, unë e kam thënë ndarjet e mia, janë negociata, pazare, okulte, okulte janë. Atë në deri tani nuk dihet se çfarë do të bëj kush, çfarë do të jap, çfarë do të shes, në fakt. Gjithsesi, duket të paktë në pamjet e parë, me aq informacion sa mediat kanë raportuar, që nuk është në interes të publikut. Interesi publikut, besoj ne, besoj unë, është ajo se çfarë kemi ofruar në Komisionin e Reformës. Listët e hapura, që do thotë një sistem totalisht ndryshe nga sistemi 2008-s. Pra një sistem ku deputetët jenë të qytetarëve dhe të kryetarëve. Kjo është ide më e madhe, kjo është antagonizmi. Ndaj, e fundit, në qoftë se këto negociata, pazare, okulte, synojnë të kalcifikojnë me një herë tashmë atë të 2008-s, asgjë mirë për shqiptarët nuk sjell. Zoti Alibeja, i duhet pranuar në fakt që një nga protagonistët e sherrit të madh, po them që ndodh në parlament prej kohësh, jeni edhe ju vetë, pasi një nga kërkesat që artikulon Partia Demokratike e Rithemelimit është zëvendësimi juaj si bashkëkryetari i reformës zgjedhore. Tashmë nga ajo që ne mund të quajmë negociata mes tyre dhe e konfirmuar deri diku edhe nga kryeministri Edi Rama në Shkodër që në rast se do të dështoj Komisioni i Reformës Zgjedhore për të patur një produkt, gjithë puna do të zhvendoset në një nën komision. Akoma nuk dihen, po themi, detaje, por a mendoni se ka dështuar Komisioni i Reformës Zgjedhore dhe a mendoni se edhe betejë juaj në këtë rast është e dështuar? Së pari, ndjes po duhet bëj një sqarim. Nuk është Partia Demokratike e Rithemelimit, është Rithemelimi i Sali Berishës. Fakt është Sali Berisha. Kjo është edhe për korrektes mediatike, pa tjetër se edhe publikut, qartësisht se cilët janë personajët politike dhe qëfarë përfejsojnë ata. Besoj njerëzit kuptojnë shumë në kjo gjë. Së dyti, ju më thatë që se bepi sherrit jam unë, më lejoni ta sqaroj. Komisioni i Reformës Zgjedhore është kërkuar nga Partia Demokratike, është kërkuar nga kjo sigël, apo volë si të doni juve, këtu e dy vite më parë, atëherë kur Sali Berisha dhe Edi Rama nuk e donin në fakt, por ka qenë këmbgulja e Partisë Demokratike dhe Lulzim Bashës në atë kohë, që kërkoi si një nevojë për të përmirësuar rregullat e lojës në zgjedhje. Jam unë sebepi, më falë, po çfarë kam kërkuar unë? Çfarë ka kërkuar Partia Demokratike?
Unë jam dakord që të marrë gjithë qortimet e kësaj bote, nëse kërkesat e ofruara në Komisionin e Reformës do të ishin amorale, do të ishin për interesin ton, për karrigen ton, nuk do të shkonin në interesin e publikut. Po ti marrim me radhë. E kam thënë, falenderoj që ma bën pyetjes, do ta them edhe për juve dhe për teleshikuesit tuaj. Listat e hapura. Listat e hapura, Daniela, nuk janë gjë tjetër veç se një rikthim i sistemit majoritar, pra garës kokë më kokë me njerëzit, që do thotë, qytetarët të zgjedhin përfaqësuesin e tyre. Qytetarët të zgjedhin përfaqësuesin e tyre dhe përfaqësuesi i tyre, deputeti i tyre, të mos lëviz pozicionet e veta politike si pas interesit vet apo nevojës për të bërë dhe njëherë deputet. Unë besoj që të japësh shqiptarve të kuptojnë që me votën e tyre, jo vetëm e zgjedhin deputetin, por deputeti është i detyruar të qëndroj kërkesave dhe nevoja e tyre, unë besoj që ky është një sistem funksional. Çka kemi kërkuar ne? Votën e diasporës. Sot që flasim e di fare mirë, familjet shqiptare janë përgjysmuara. Shqipëria është përgjysmuar. Çdo sistem zgjedhor pa votën e diasporës është i delegjitimuar, është i pavlefshëm. Çka kemi kërkuar? Që vota e shqiptarëve të jetë e njëjtë, si në veri dhe në jug. Të mos ketë shqiptarë të kategorisë parë, vota cilëve peshon tepër, dhe shqiptarë të dorës dytë, vota cilëve nuk vlenë sa të parët. Votimin, numërimin elektronik. Pra këto, nëse këto janë çështje që nuk ju interesojnë shqiptarëve, po jam mund se bepi sherrit. Ama nëse këto janë çështje që ju interesojnë shqiptarëve, shkojnë drejt interesit shqiptarëve, nuk jam mund se bepi sherrit, është dikush tjetër që e ka ngritur, si që uve thatë, e ka ngritur në mënyrë jo të ndershme këtë çështje. E tek e fundit, që ta mbyll këtu. Unë jam përfaqësues i Partisë Demokratike. Unë jam aty si Engelej Dalibeja, jam përfaqësues i Partisë Demokratike së vetmes. Parti politike të regjistruar në regjistrat e shtetit shqiptar, që ka garuar në 2021-shin, forca e dytë praktikisht, pavarësisht se si ka qenë rezultati, ndaj, si pas traditës, si pas regullave funksionale të parlamentit, i takon përfaqësimi partizë. Mund të isha unë, mund të isha Zoti Çollak, mund të isha dikush tjetër, po nga ta të cilët qëndrojnë të kjo sigl e fundit. Mos e haroj, çfarë tha Rama, e kam dëgjuar, që në qofë se dështon komisioni, s'ka pse dështoj komisioni, pse do dështoj komisioni? Ka dy çështje të rëndësishme. Pastaj sepse nuk keni numrat për t'ju imponuar Zoti Alibeaj dhe këtu do dilja pikërisht tek pyetja ime, që a nuk do t'ishtë ja. Me drejt që një pjesë opozitës, po themi që ka më shumë numra, ti imponohej dhe të përfajsohej për mes, po themi, edhe një përfajsimi në base me më shumë numra se ju në Komisionin Reformës Zgjedhore, apo shofte dhe në Komisionet tjera. Atër, unë nuk kuptoj, nuk di, me thënë drejtën, ndjes, mund t'jem unë i paftë, mënyrën se si mund t'i imponohesh majorancës që ka numra, përveç se duke adresuar ato të cilat janë nevoja të reformës zgjedhore. Cilat janë nevojat? Ka dy vendime të gjykatës kushtetuese. Njëra për shpërndarjen e mandateve, për cilën ne kërkojmë listat e hapura, së bashku me Shqipërinë një zonë. Tjetra është për votën e diasporës. Janë dy vendime të gjykatës kushtetuese të cilat kanë krijuar boshllik. Pa të cilat, pra pa u plotësuar ky boshllik, nuk mund të ketë zgjedhje legjitime në Shqipëri, kur doj që janë ato. Dhe unë besoj, dhe i qëndroj gjithmonë këti qëndrimi, që mënyra e vetme për t'ju imponuar majorancat, e di që majorancat janë kryeneqe, sidomos kjo e Ramës, i cili nuk fshe asgjë, ka e që qa dulloj skrupulli për të peshkuar atje këtu deputete, për të bërë në mënyrë të njëanshme, mënyra e vetme është opozita, dhe prandaj opozita do duhet të sjellë atë që është interesi më i madh i publikut. Forca një opozite nuk qëndron sa karrige thyen, nuk qëndron sa shashka hedh, apo sa tympën, jo. Në një vend normal, dhe unë e konsideroj një shoqëri normale, dhe konsideroj që po, shoqëria shqiptare është e tillë që meriton të konsiderohet
inteligjente e kultivuar, mënyra e vetme është opozita të përçoj zërin e tyre. Kjo e bënd fort opozitën. Nuk e bënd të dobët opozitën, se sa deputet migrojnë nga njëri muaj në tjetrin, duke mos i qëndruar pozicioneve të tyre, drevit në pozicione, inkoherenca, çdo gjë mund të jenë, po s'mund të jenë moralitet në politikë. Dhe unë jam për këtë lloj qëndrimi. E marr një qëndrim dikur nga gjithë kastës së vjetër, mbrojtjes së drejtësisë së re, votuan 140 apo jo? Kundër non gratave. Të ruajmë strategjinë që kjo sigl, për të cilën lindi marrëdhënie strategjike me Shtetet e Bashkuara, Bashkimin Evropian e Britaninë e Madhe, unë besoj që janë vlera politike që vetë shoqëria shqiptare i do ndaj koherenca, persistenca, këmbëngulja, qëndrueshmëria janë vlera politike. Dhe kjo është një politikë e re që do duhet të jepet shqiptarëve. Pastaj historia e pazareve. Berisha, Nano Rama, Rama Berisha, Berisha Rama. Kjo është. Edhe atë mund ta quaj, por nëse do të rikthehemi, pati një synim pozitiv, nuk i qëndroj dhe nuk i qëndroj zoti Rama, që ta them deri në fund, se bëre mirë që ma kujtove, sepse çfarë bëri Rama më njëherë mbas asaj marrëveshje? Filloi të harxhonte para nga zyrat e veta, të jepte informacione, madje të jepte edhe fushat naftëmbajtëse për Charles McGonigal, që të shkonte dhe të inventonte, të shpikte një proces penal ndaj kandidatit për kryeministri që ishte zoti Luzin Basha. Tregon moralitetin e kësaj kaste të vjetër politike, të cilëve shqiptarëve u ka ardhur deri këtu. Zoti Ali Bejaj, pse kur vjen puna për palën tjetër, pra po themi për palën e rithemelimit, ulja në tryez bisedimesh me Ramon është pazar, ndërsa kur ju uleni me Demian Gjiknurit për të negociuar edhe ato që ju i konsideroni dhe unë jam plotësisht dakord me ju në këtë pikë që janë në interes të qytetarëve të paktën propozime që keni artikuluar, nuk janë pazare dhe një pyetje të drejtë për drejtë në fakt, sepse mua më pëlqen që edhe pyetjet i kemi të drejtë dhe përgjigjen do ta kesh të drejtë për drejtë. Dhe të mos devijojmë. A është ulja në tryez me grupin e rithemelimit të Partisë Socialiste pasoj e thyerjes së pazarit me ju për çështjen e primit? Okej. Okay. Ta kalojmë tek çështja e parë dhe kalojmë tek e dyta. Pazar e bën fakti që nuk është transparent. Nuk jam unë kurrë ndaj uljes, po themi në tryez të deputetëve njëri tjetrin. Pazar e bën modaliteti si. Kjo pyes juve sot. Unë nuk kam një përgjigje. Dini se çfarë do të diskutohet? Patjetër. Cila çështje? Një pjesë e çështjeve që janë artikuluar publikisht nga ana e rithemelimit përgjatë këtyre 5 muajve në aksion. Për shembull zoti Ali Bejaj, komisionet hetimore besoi që edhe ju jeni dakord. Ja, tu do shkoj. Tani, te komisionet hetimore jam plotësisht dakord. Ka qenë kjo seli, e cila që në momentin e parë kur projekt ligji i cili u bë tinës nga Rama për të vendosur një e thash dhe një sarkofag komisione hetimore, s'bën dot komisione hetimore sot. Nuk bën dot komisione hetimore, media nuk pranohet, e drejta e deputetëve të pakicës për të marrë prova sot është asgjësuar, sepse do duhet të votojnë pro ata të shumicës, dhe dini fare mirë çfarë duhet ata, do të votojnë jo, përveç edhe defekteve të mbarshme, jo dy raporte e me radhë. Kështu që ajo se çfarë sot Rama thot që po jap komisione, në fakt është një tallje. Për të qenë të sinqertë. Kështu që kjo e bën pazar. A jam ulur unë me Damian Gjiknuri, po ulur çdo të njëjtë çdo javë. Në fakt, ajo se çfarë nuk e bën pazar është një, transparenca, dhe dy, çfarë kërkon. Ne e kemi thënë gjithmonë, po bashkëpunim për çështjen e reformës, po sigurisht, në komisionin e reformës zgjedhore, po, në kushtet barabarta, po, prandaj e kërkuam para dy vitesh dhe vendosëm si që tradita e donte edhe çështjen e vetës, në mënyrë që Damian Gjiknuri dhe Edi Rama të mos e çojnë në komisionin e ligjeve, atje ku opozita s'ka më veto, dhe ku Edi Rama mund të peshkoj fare mirë edhe deputet dezertor dhe të bëj një ligj si pas shijes ti. Kështu që
kjo ndan çështjen e pazarit apo jo? Pastaj diçka tjetër do të them unë. Unë nuk e di se si shkojnë me njëra tjetrën kjo çështja e negociatave, ndërkohë që jemi në revolucion nga njëra anë apo mos bindje civile. Nuk e di. Unë nuk e di se si mund të ulesh me kundërshtarin më të madh, atë të cilën ka bërë gropën, kështu është përdorur, ka përdorur drejtsinë e Merav. Kthehemi përsëri tek qëndrimet koherente. Në politik, kur merr një vendim që do të mbash një pozicion, ai mund të jetë i drejtë ose jo. Koha do të tregojë. Por vlera dhe që bën të virtytshme është sa i qëndron këtyre qëndrimeve. Pse? Për politikanët, në ka një test, është testi besueshmërisë të njerëzit. Njerëzit din, vëzhgojnë fare mirë, vlerësojnë sipas me njerëzit të cilët janë konsistent. Njerëzit të cilët pastaj dredhojnë, arsyeja e vetme që mund të fusin njerëzit në kokën e tyre është që po e bëjnë për interesin e tyre dhe jo për interesin e qytetarëve. Kështu që kjo është e para. E dyta, lidhur me atë që më thatë për reformën, a mund ta dështoj apo do ta dështoj, sepse si ishte vetëm që nuk... Në fakt ishte drejt për drejt për primin, a ishte një prishje e pazarësh mbase brenda komisionit të reformës zgjedhor për çështjen e primit. Siç më bët drejt për drejt pyetjen, po jap edhe përgjigjen drejt për drejt. Kur? Asnjëherë. Jo, zero. Po çka kuptimi do të kishte? Ne kemi kërkuar, listat e hapura. S'ka lidhje fare me çështjet e lojës së vogël meskine mes partive politike. Në jam apo s'jam nesër deputet? Jo. Asnjëherë. Në fakt ka diçka tjetër. Nëse ne kemi kërkuar Shqipëria një zonë për të hequr këtë sistem me 12 qarqe, e dini ju që primi është e ky sistem që kemi ne. Në 2021-shin, Partia Socialiste ka marrë, jo pak, po ka marrë 6 mandate të pa merituara. Dhe ky është primi i kamufluar. Për këtë arsye, do duhet shkulin flokët opozitarët e vërtet. Dhe të kërkoj domosdoshmërisht Shqipëria një zonë që Edi Rama të mos futet në zgjedhje spaku 6-0. Dhe mendoni tani në situatën ku është, jo 6, po 12-0 për shkak të sistemit apo të formulës matematikore. E pra, ky është qëndrimi që kam bajtur unë dhe Partia Demokratike në këtë rast. A ka një arsye? Unë e kuptoj fare mirë që Edi Rama nuk e do, e di këtë, nuk e do. Nuk i do listat e hapura, nuk i do listat e hapura sepse e ka një të met listat e hapura. Të 140 deputetet nga i pari tek i fundit. Në qofë se shkon atje tek publiku, dhe është i barabart me gjithë të tjere. Që rëndësi ka është kryetar partije, apo është një anonim lokal, në garë, futën të barabart. Dhe mund të ndodhë, si që unë kuptoj nga politika shqiptare, apo nga ndjesit e publikut, e sigur që do të ndëshkojnë kastën e vjetër politike 33 vjeçare dhe do duan fytyra të reja. Por mund të rrezikojnë është... të ato me më shumë influencë mbase njerëz me para shumë apo të tjerë që arsye, mund të kenë edhe probleme që mund të influencohen për, në zonë. Për këtë arsye ka siguresa të tjera. Sistemi me një zonë e bën jo të pamundur, por e vështirëson përdorimin e parasë, të bandave, përdorimin e administratës, të legëve të korrupsionit e me radhë. Dhe mësoj që është mënyra më e mirë optimale, sigurisht kërkojnë edhe siguresa të tjera. Ne kemi kërkuar në ligjin e vetingut. E pra, ligji vetingut ka pikërisht një nga synimet e veta është që të vendos një filtr shtes ndaj gjithë atyre që janë të lidhur me krimin, bandit, apo me korrupsionin, bandit me kollare. Dhe vetëm në këto mënyrë, duke vendosur këto siguresa, unë besoj që u jepet optimumi i mundësisë së zgjedhjes qytetarëve shqiptar për të krijuar një politikë me emra të rinj, me fytyra të reja, me njerëz të cilët nuk kanë skeletin në dollapët e tyre 33 vjeçare të shkuar. Zotëri Beaj, unë kam pak vite mbase që e ndjek politikën, por në këto pak vite, duke qenë se mbase më karonet e fatit të ndjek disa prej zhvillimeve më të rëndësishme në PD, koha më ka treguar që në politikë gjithçka mund të ndodhë. Nisur
Mbas edhe nga zhvillimet e fundit, por edhe nga nevoja opozitës për qënë përbal në zgjedhjet e 2025-ës, ka nisur të artikulohen, si thashe theme, në koridoret politike, një marrëveshje mundshme apo një bashkëpunim i mundshëm i Lulzimbashës me Sali Berishën, cili do të ishte pozicioni juaj nëse do të shkohej deri në këtë pikë. Unë e thash paraprakisht, ky është një thashe them që qarkullon edhe në strukturat e Partisë Demokratike, por cili do të ishte pozicioni juaj në rast se Lulzimbasha dhe Sali Berisha do të kësaj Partie Demokratike ta garantoj unë jo thjesht si deputet, por edhe sekretar i përgjithshëm që nuk gëlon një thashe themnaje të tillë. Mund të gëlojë nga pjesa e Sali Berishës, ndoshta, nuk di. Nëse ti më fton në një të komentoj një thashe themnaj, sigurisht nuk është e hijshme të komentoj thashe themnaj, unë jam i kujdesshëm. Po themi një skenar të mundshëm, por lirë edhe të pyetja është bëse bashkimet. Bëje pyetjen më, okay, se kjo është ndoshta tezë dhe më politike, pra ideja e bashkimit. Është qartë, s'ka nevojë, nuk ka asnjë lloj kuriozitet për të ushuar nga unë, sepse në të shkuar e kemi të reguar. Partia Demokratike, kjo sigur, ka bërë të qartë për këdo. Që të mundim këtë regjim dhe është regjim, për dorë armë të i digjit, për dorë administratën, për dorë bandit, për dorë patronazhist, blen vota, për dorë bugjetin, e më radhë. Qa kemi nevojë ne? Sigurisht ne kemi nevojë për gjithë demokratët dhe nuk përjashtoj askënd, kurse gjithë demokratët, gjithë pjesën e demokratëve. Edhe Sali Berisha? Do dal aty. Për dor të gjithë demokratët, të cilët janë dënuar, të cilët janë kufizuar të drejtat, të cilët janë dëbuar, por ne kemi nevojë dhe ka nevojë ky vend të ketë edhe atë pjesën tjetër të publikut që o është asnjëse, o neverit 33 vjeçarin e politikës shqiptare. Së njëson kaq. Kemi nevojë të kemi si alat edhe drejtsinë. Kemi nevojë të kemi drejtsinë sepse në këtë situatë, ku Edi Rama i fiton zgjedhjet duke shkelur kodin penal, kodin zgjedhor, jo që nuk respekton, duke shkelur kodin penal, din tashme të famshmet, dosje 339, 184, gjitha shkeljet që ka ndodhur, kemi nevojë edhe për të pasur aleancë me aleatët tanë. Dhe unë përgjigjen e kam të thjeshtë, e kam thënë parë, po e them tani. Mund të ketë një bashkim, por rreth bashkim rreth vlerash. Orientimi i qartë dhe i sakt i Partisë Demokratike, sepse lindje e tillë drejt perëndimit, sidomos në kohëra të turbullta, siç po zhvillohen edhe në rajonin tonë, mbështetje pa kushte e drejtësisë. Të jemi të tillë që të joshim atë pjesën e shoqërisë shqiptare që e neverit qeverinë dhe majorancën, dhe sigurisht në këto kushte edhe bashkim të demokratëve. Kjo është formula. Kush e kalon këtë test? Tu në këtë shtëpi është i mirëpritur, ka shtëpinë e vet. Kush nuk kalon të paktën një nga këto kushte, unë besoj që kemi dallim të madh ideologjik dhe kemi dallim të madh mbi të sotmen, po mbi gjitha, mbi të nesëmën. Unë besoj që është një përgjigje. Megjithatë deri në 2000. Kjo gëlon në këtë seli. Ka ende kohë, mbase do kemi mundësi të flasim sërish. Sigurisht do jemi në test të gjithë. Dhe një pyetje të fundit kam lidhur me tryezën për reformën zgjedhore që do zhvillohet nga OSBO dir pas dy ditësh, ditën e nesër dhe pas nesër. Çfarë prisni nga kjo tryezë, zoti Ali Beaj, dhe a mendoni se aty do të parashtrohen apo do të keni mundësi të përfitoni, po themi, lidhur me këtë tryezë në kushtet kur OSBE vjen në rang ekspertësh, po themi, nuk është se do bëhen diskutime politike, por në rang ekspertësh. Diskutimet bëhen në rang ekspertësh, por çështjet që diskutohen janë çështjet kodit zgjedhor, dhe për sa kohë që janë çështjet e kodit zgjedhor, janë çështje politike. Dhe ka ardhur kjo tryezë edhe mbas takimit që patëm me drejtorin e ODIR-it, zotin Mekaçi dhe përfaqësuesit e vet, të cilët ofruan që të kenë dhe ekspertizën e tyre, në fakt si ka qenë edhe tradita. Çfarë pres? Jo, do të jemi hapur si gjithmonë. Pozicioni ynë është i qartë. Pozicioni ynë është i qartë. Ka dy grupe, po themi, sugjerimesh nga ana jon tashmë të draftuara
në projekt ligje që janë së pari vendimet e gjykatës kushtetuese, e din fare mirë, pa rregulluar këto çështje të vendimeve të gjykatës kushtetuese, as mund të ketë zgjedhje, dhe së dyti, të gjitha rekomandimet e PSB-së Odirit. Pra të rregullojmë, ne kemi sjell sugjerimin ton, listat e hapura, votën e diasporës, votimin në urimin elektronik, Shqipëria një zonë e me radhë, dhe sigurisht shqipëria votës, ndalimin që duhet qeveria, financimi i partive, media e me radhë. Eksperti ynë shkon atje i qet dhe komod në një farë mënyre, sepse e ka shpalosur cili është qëndrimi ynë. Është për të parë cili do tjetë qëndrimi i majorancës. Deri tani, ju keni ndjekur, besoj publiku i kanë ndjekur edhe vendime, edhe veprimtarinë e Komisionit Reformës, që nuk kanë nxjerr asnjë lloj alternative. Do presim, kam durimin të pres, nuk dua të ndjek etapat, i kemi kërkuar në ekspertizën e Odirit, ti presim dhe pasaj do kemi një konkluzion që besoj do bëhet publike për këdo. Po pozicioni ju në shpare i qartë.